Katonarja e preferuar Luana tërheq vëmendjen me foto atraktive në ferma VIP. Në një postim të fundit në Instagram, Luana ka provokuar ndjekësit e saj duke shfaqur stilin e saj unik në një ambient fermor, por këtë herë ka diçka më shumë në ajër. Një mister, një paralajmërim, një ndjenjë që diçka po vjen. Në fotografinë e publikuar, ajo shfaqet duke qëndruar pranë kashtës me një bluzë të bardhë të lirshme dhe xhinse të hapura, duke ekspozuar format e saj perfekte. Megjithatë, në sfond, diçka duket ndryshe, një hije, një përhumbje e errët që jep pamjes një ndjesi enigmatike. A është thjesht drita e perëndimit, apo ndoshta diçka më e thellë që fsheh ky postim? Ajo mban në dorë një shport të vjetër me fruta të freskëta, por edhe me disa gjëra që nuk mund të dallohen qartë. Mes gjithë kësaj bukurie, fshihet një mesazh i heshtur, një tregim i pathënë. Në përshkrimin e fotos, Luana e quan veten katunarja juaj e preferuar, një shprehje që në fillim duket e thjeshtë dhe e çiltër, por kur lexohet me kujdes, të jep një ndjesi të dyfisht. A është ky një rol që ajo po e luan për diçka më të madhe? Apo mos ndoshta ky është një paralajmërim për atë që do të ndodhë më pas? Pikërisht poshtë postimit, një datë shkëlqen si një kod i fshehtë. 31 mars nuk është thjesht një datë e zakonshme, por dita kur gjithçka do të fillojë. Luana është gati të rikthehet në ekran si moderatore e Ferma VIP, një reality show i ri që premton emocione, tension dhe surpriza të panumërta. Thashë themet kanë filluar të qarkullojnë. Disa thonë se Ferma VIP 2 do të sjellë sfida më të rënda, më dramatike, ku jo të gjithë do të mund të mbijetojnë deri në fund. Të tjerë besojnë se Luana po përgatit diçka krejtësisht ndryshe, një projekt që mund të ndryshojë lojën. Një eksperiment social, një tregim i ri, apo ndoshta një reality show që do të rrëzojë çdo iluzion që kemi pasur për të deri më tani. Ajo që është e sigurt është se ky postim nuk është i zakonshëm. Është një hyrje në një botë të re, një botë ku eleganca takohet me frikën, ku natyra e qetë fermës mund të fshehë sekretet të errëta. Dhe Luana, me buzëqeshjen e saj enigmatike, është në qendër të gjithçkaje. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin ton për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!